Partitë opozitare ende nuk kanë vendosur se si do të veprojnë në ditën kur në agjendë të kuvendit do të jetë zgjedhja e presidentit të vendit. Opozitarët janë të vetëdijshëm se zgjedhjen ose mos zgjedhjen e Thaçit për president e kanë duar deputetët e LDK-s, ndërsa vetë mund të bëjnë më të vështirë zgjedhjen e mundshme të tij. Nënkryetari i AK-s Ahmet Isufi thot se edhe pse opozita nuk ka një vendim të prerë për kitazi me këtë çështje, megjithatë ai bën më dije se opozitarët nuk do të lejojnë funksionimin e këtij kuvendi për sa kohë që nuk do rriqet qeveria. Të gjitha seancat e rregullta të cilat mendohet të mbahen në Parlamentin e Kosovës, pa u anulluar këto dy marrëveshje, do të jenë në të njëjtin reagim të opozitës, do të jetë vendimi i opozitës se si do të sillet, megjithatë nuk duhet që deputetët, qoftë të opozitës, qoftë të opozitës, të krijojnë kuorum dhe të bëhet zgjedhja presidentit në këto kushte çfarë janë. E sekretari i Nismës për Kosovën Bilal Çerifi pranon se opozita vetëm mund t'ia vështirësojë zgjedhjen e Thaçit që të bëhet president. Qëndrimi në parim, qëndrimi për të pamundësuar zhvillimin e seancave vazhdon, është në fuqi, nuk ka ndryshuar. Nuk kemi ulë të bisedojmë se si do të sillemi me seancën e kuvendit Kosovës që ka të bëjë me zgjedhjen e presidentit, mirë po në parim vendimi për të penguar, për të pamundësuar zhvillimin e seancave është fuqi. Ndërsa deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Ismail Kurteshi në emisionin Kontakt në Tribuna Channel ka deklaruar se ende nuk kanë vendosur se si do të sillen në seancën kur do të zgjidhet presidenti, duke shtuar se më së miri do të ishte që deputetët e opozitës të mos marrin fare pjesë në seancë. Jo, Denis, që opozita nuk ka kandidat të vetin dhe opozita konsideron se kandidati i vetëm që është aktualisht edhe zëvendës kryeministër nuk është personi duhur për president të vendit, prandaj ne do të angazhohem që ta pengojmë zgjedhjen e zotit Thaçi për president. Ende nuk dihet se kur do të mbahet seanca e radhës, ndërsa partneret e koalicionit janë duke vlerësuar që presidenti i arshëm të zgjidhet në seancën e parë për sesionin pranverorë.